Teleshikues të nderuar, mirëmbrëma. Ju përshëndes nga studioja e emisionit TV Arkiv. Sot do shohim një material, në fakt një emision kulturor të vitit 1973, autori së cilit është zoti Murat Isaku, tashmë i ndjer, i cili na sjell portretin e një poeti, pra është një emision kulturor. Deri në këtë vit vazhdon të jetë Alush Kamberi, gazetari vetëm, dhe mbas të viti me njerë gazetaria në redaksin në Gjuhën Shqipe në vitin 73 me sa duket u plotësua. Prandaj dhe sot e kemi përsëri në studio zotin Alush, me të cilin jo vetëm do shohim këtë emision të Murat Isakut, por do vëm theksin në figurën e veçantë të Murat Isakut si kryeredaktor i parë i redaksis në Gjuhën Shqipe. Zoti Alush, mirë se erdhe përsëri në studio. Mirë se u gjeta, Marita. Pra deri në 73-shit mbetet i vetëm, prandaj dhe mbetet i vetëm në emisionin ton, jo rastësisht. Një figurë shumë markante, Murat Isaku. Na sjell pas pak do shohim një emision të tij, që i ka rezistuar kohës, ka shumë pak emisione të tija, ndoshta 2, dhe do flasim për të. Por përpara se të shohim këtë material, deshëm të dinim kush është kjo figurë kaq interesante, ky intelektual para 50 vjetëve kaq i plot në tërë formimin e tij. Ju keni qenë ndoshta njeriu më i afërt i tij, ashtu siç ta that në emisionin e kaluar, keni pas si baba, e keni pas si mik, e keni pas njeriu që ju gjeti dhe ju përzgjodhi si gazetarin e parë të programit. Por ju e njihnit atë dhe për te i kësaj. Për këtë pjesë dua të më flisni pak. Merita, mua më vjen mirë që më jepet rasti të flas për njerin më të dashur në jetën time, për mikun tim më të madh, për personin që ka shërbyer si model në jetën time. Unë disa herë kam thënë se për mua Murat Isaku ka qenë edhe redaktor, edhe edukator, edhe mentor, edhe mësus në jetë. Çdo gjë që kam mësuar në jetë, kam mësuar për Murat Isakut. Murat Isaku, si që thate dhe vetë, ishte redaktori i parë i redaksisë në Gjuhën Shqipe pranë televizionit të Shkupit, dhe njeriu që konceptoi formën, fizionomin e emisionit të parë në Gjuhën Shqipe. Por Murat Isaku ishte njeri nga i cili mund të mëson të njeriu. Ishte njeri që ja kishin lakmi shumë kush të jetë me të, të jetë pranë ti dhe të dëgjoj fjallën e ti. Kush është biografia ti para se të vinte në televizion? Po, tani... Jeni dy tetovarë që ndoshta e njini pak më thellë njëri tjetrin, edhe nga vetë gjeografia, përveç bashkëpunimit profesional. Kontaktin e parë me zotin Muratin djes past e kam bërë në fshatin tim, pa e ditur fare se si duket zotin Muratin. Unë kisha lexu veprat e ti, por nuk njifeshim. Por as ai nuk më njihte mua, për posa asaj që kishte mësuar nga gazetat që shkruje në atë kohë, edhe pse shumë i ri, po isha shumë aktiv. Dhe bashkëpunoje me të gjitha gazetat dhe revistat në Gjuhën Shqipe, në Macedoni dhe në Kosovë. Kështu që
Ardhja e Murat Isakut për mua ka qenë një ngjarje në jetën time. Ju erdhi në shtëpi? Në shtëpi, po, në fshat, dhe kontaktin e pare kemi vënë atje, duke pirë kafen. Në momentet kur unë sa përgatitesha të shkoj në studime në Beograd për të studiuar mjekësin, sepse këtë nuk e doja unë mjekësin, por e donin familjarët e mi, ngullnin këmë dhe unë isha i gatshëm, isha përgatit me dokumentat, me të gjitha, që të shkoj në Beograd. Në atë ko, në ato dit, erdi Zoti Murati dhe të them në thojza ma për Shqiplanin. Ja, unë ndryshoj gjithë rjedhën e jetës. Po, kështu që më ofroj që të vi në televizion, si gazetar, dhe unë nuk desha t'ja prishi dëshirën dhe vullnetin profesor Muratit, sepse a i kështë e bërë një sakrifis të madhe, erdhe i dere në fshat në kushtet të jashtë zakonshme të vështira për të ardhë dere atje, por ja që erdhi dhe më ofroj, kështu që unë me shumë respekt pranova që të vi, por me një dosë frike se val a do të arsyetoj besimin që ma dha Zoti Murat Isaku. Kështu që një vretje matë vogël që ma ka bërë në tekstet e mija, për të ditën herë nuk është përsëritur. Kështu që unë që nga ditët e para kisha një respekt të jashtë zakonshëm për Zoti Muratin. Kur erdhët në redaksi në televizion, po, mësuat më shumë kush ishte Murat Isaku, për studimet e ti? Po, mësova se më tregonte për rinin e vetë, për formësimin e vetë, më thoshte se pjesën më të madhe të jetës së vetë si ri, e ka kaluar në ambjetin e teqes Harabati Baba të Tetovës, ku në kontakt me Baba Qazimin, Baba Qazimi e ka dasht jashtë zakonisht Zoti Muratin. Bile e ka konsideru si fëmi të ti. Dhe Teqja Harabati Baba ka poseduar një bibliotek që rralë kund kemi mund të hasim atë bibliotek, që për të ardhë keq nuk e di si u zhdukën gjitha të libra që kanë qenë në bibliotekën e teqes, do të thoja. Kështu që Zoti Murati atë formësimin e parë, ngritjen e parë intelektuale, e ka bërë përmes librave që ka lexuar në teqen e Tetovës. Më vonë, Baba Qazimi do të insistoj që Zoti Murati të shkollohet dhe e regjistron në Normalen e Elbasanit. E kryen Normalen e Elbasanit dhe më vonë shkon në Beograd për të studiuar albanologjin dhe atje diplomohet dhe kthehet si profesor në Tetov dhe më vonë si redaktor i redaksis në Gjuhën Shqipe. Murat Isaku ishte një person që ja kishin lakmi të gjithë. Kur merte të flasë, a i fliste një gjuhë të kulluar. A i fliste si kur është ndë njëri që vinë nga një planet tjetër që bënë mrekulli me të folën e vetë të gjuhës Shqipe. Lakmi ja kishin edhe vetë Macedonësit, sepse e fliste jashtë zakonisht bukur gjuhën Macedone. Kështu që a i ishte shumë ingritur, jashtë zakonisht. Por është për të ardhur keq që pas disa vitesh atë do të akuzojnë si nacionalist dhe separatist shqiptar dhe do të dënohet me embargo që e mbajti gjithë kohën derisa ishte në televizion dhe derisa u pensionuan të vërtet. Emisioni që do të shikojmë tani është vetëm kulturar. Kjo më bëri për shtypje, sepse ne e dimë ideologjin e kohës, po ta shojmë emisionin dhe rikthehemi në studio. Thank you.
vitin e kaluar, në vitin 1972, doli përmledhja e dytë e në gjatë postines e poetit tan me emrin Zëri në Shtrëngat. Ky është ai libër për të cilin bëjmë fjalë. Përmledhja përfshin 32 vjersha, ku dominon poezia sociale, poezia liriko-intime dhe poezia e dashurisë. Përgjithsisht, mendimi i të gjithëve është se përmledhja në fjalë shënon një hap kualitativ në depërtimin e vizionit letrar, në kërkimet e tija. Kjo sjell jone të reja, freski poetike, dëshmon dhe vërteton letrarin në një rritje të gjithmonshme, në një rritje spontane poetike. Hasim gjurmime të reja, hasim njëkosisht stilin dridiku të formuar, i cili sinjalizon se në të ardhmen duhet të presim poezi edhe më të pjekura nga poetin e fjalë. Në këtë ambient thuaj se po ashtu poetik, e ftuam në gjatë pustinën që të zhvillojmë një bisedë të shkurtur lidhur për këtë temë. Shoku në gjatë, nuk e di sa pajtoheni me mendimin tim, po para se gjithash, urime për përmledhjen Zërin e Shtrëngat. Faleminderit. Ju lutem, sa kohë keni punuar këtu, ju në poezin ton, po thuaj se jeni një 15 vjet nëse nuk e njehem. Po, kam punu gati 2 vjet në këtë libër. Kur shkruani, në qko shkruani, kur gjeni ko, ku i gjeni motivet, në intereson edhe spektatorve tonë gjithashtu që ti njëtoni. Motivet i gjenja të herë kur inspirohi, pa dishkahi, edhe kur kam kohë të lishë, atër i shprehin në letër. Jeni duke lecuar poetet e huaj apo poetet tanë? Ma te për i duhet tanët, po lezoj edhe të hujt. Ke ma te për lecuani? Përgjithsisht ka shkruar në flaka, në rilindja, libra t'i botohen të përkthyra. Në qatë, në këte përmledhje vjershësh, si që thashe dhe me parë, dominojnë disa themi motive të dashuris intime. Natyrisht kjo është një përjetim i këndshëm nga anë e juaj. Si e përjetoni këte në moshë kur afërsisht këni përmbi 25 vjetë? Po kjo edhe nga jo që kam përjetu vetë, edhe nga jo që lexojmë në romane, edhe nga gjithçka që shohim në natyrë, që i takon dashurisë. Keni ardhur në kontakt me lexuesit, cilat poezi i pëlqejnë më tepër? Po sigurisht të rritë ato të dashurisë, të vjetë të vetat, si mbas moshës ti. Tani çka shkruajnë ju lutem? Jam tu shkruajt prapë një përmbledhje tjetër. Si do ta titulloni? Akoma nuk kam vendosur, por mendoj ta titulloj Qielli edhe Deti. Kur do ta dorëzoni në botim? Por sa të hapje flakulla zërimit. Por sa të marrë ato përmbledhjet që do t'i botoj. Mendoni gjatë këtij viti do shkrimin ta dorëzoni? Mendoj gjatë këtij viti. Sa vjersha keni parapar? Një 50. Do me thanë dy fishin gati të këtyne poezive që keni në këto përmbledhjet e para. Po gjithmonë unë ndërgoj një sumë matë madhe vjershash, por masën i mbrapa ato që i bajnë zgjedhin e vjershave të disa të i seleksionojnë i hekin. Ju lutëm në gjatë edhe diçka tjetër, sa për informim. Përmledhja e ardhshme, përmledhjen e ardhshme, kur dhe të mundemi të presim që të dalin nga botimi? Unë kam me dorëzue brenda 6 javet një mund, në basi e të bëjë disa punime, mande është puna e asaj ndërmarrjes botuese, kur ajo do ta nxjerrë. Përmbledhja e para gjendet diku në vitrina? Nuk gjendet askundi. Pse? Mendoj nga shkaku i numrit të vogël që u votu në 1000 copë. Ta ekzemplar të caktuar ka sigurisht. Sigurisht. Do të thënë se pasaj flakë vllazërimit duhet ti botoj me një tirazh më të lartë. E para u votua nga në Rilindja. Tash flaka nuk e di në sa numra shkon. Ju faleminderit në çata. Kur
Nata bije në vetë huaj të mërgimit, e nga dal lodhen syt me fjet, atëherë hynë në lojën e vallëzimit, e vaj e dhimi banesh për poet. Hoje që ndis në njën e këtyne vërrivet, tufa me shtjera fantazma vëzlimesh, timzare shifesh e shdukesh në ndërime, mjerim ishton poetit në njimi mjerime. Ah, erdhe në përves, por si zana, me këmbët e bukura mat në gjithë të lilit, në mes që parrisesh dhend i petet bana, e një shiti mali i alishove lirit. Ka hec në për këto rrug vjollë sa mbëlef, fatje t'i lanë tek burimi, zgjohet zefiri. Hajme, vetëm një qast në qerdhen e përmalue me bref, e hikën atëherë kur njës të zbardhëroj qili. Ah, hike, me vjollë sa të mbledhra në këto hije, pse andër e bukur të zgjoj shumë shpejt. Tash në vend të saj dy lot nostalgie, e vjollë sa t'i thallë vapë e rënës në zetë. Kush mund të krahësohet me qëndresën e ti, se sa ansht i vjetër, as kush nuk e di. Zbathur e pa tesha, aq fuqi ka, në buz e në trup, mban një kala. Nuk digjet, nuk soset, nga dal hec, një hap e ngujt për 1000 vjet. Vetëm në acar, plase pëlcet, për brenda grin vetën e vetë. Me trup pa kokë në hava, më thonë kandil, mbaj emrin tem me flak ndriqoj, nuk kam shkëltim dili, as hëne, veç një fitil, me pak drit vendin për rreth e zbukuroj. Ka edhe goj që mundohen dritën të matres, e qfryen tufon si shakulli i farkatarit, por 10 herë më tepër fitili më ngrihet për pjetë, me gaca prushi më ndizet me flak prej zjarrit. Kam dritun rob të lidhur që kërkoshin dhëmshuri, nga syt lëngojshin, heqshin si në prangat të vrarë, dhe të tjerë lindum të lirë, por që rënkoj në për lirin, dhe këta unë i kam zdrit, dhe këta unë i kam parë. Në errësirë, unë ju ndrisi rrugë e trotuar, hecin si besniku që rinë para mirabit, gurë e drunjë ju duken si të jenë gjandarë, e tokën e shkelin si fletën e qitabit. E unë jam kandil i vogël, ndriqoj nga pak, fitilin e kam në trup, pa kokë drejt, shpirti më rrin i ndezur, mu në flak, as që shuhet, as që soset, në jetë e për jetë.
Ju kujtohet kjo emision? Më kujtohet edhe emisioni, edhe poeti Nexhat Pustina, ndjes pas edhe ai është i ndjer, edhe redaktori im i dashur Murat Isaku. Këta të dy kanë qenë miq. Me të vërtet miq kemi qenë të gjithë, sepse edhe pse na ndante një distancë bukur e madhe e viteve, e moshës, por ne shumë shpesh takoheshim. Interesant, takoheshim dhe lexonim poezit ose prozën e njëri tjetrit dhe kërkonim sugjerime, kërkonim vlerësimin real, objektiv. Nexhat Pustina është Dibran, por interesant fati e sjell në Tetov, të punoj në Tetov dhe të krijoj në Tetov. Kështu që ata ishin miq të mirë, miq më të mirë ishin Murat Isaku me Nexhat Pustinën. Kështu që nga njëherë organizoheshim edhe mbrëmje letrare të lexojmë përpara njerëzve. Edhe për çdo krim të ri, çdo poezi ose prozë të shkruar, ne uleshim para se t'i botojmë dhe kërkonim vlerësimin e njëri tjetrit. Kjo tregon dhe një atmosferë të mirë pune, apo jo? Jashtëzakonisht, ne kemi qenë shumë të afër, shumë të lidhur. Duket që e një laboratorin e poezis. Po. Aq i ka lexuar dhe i ka analizuar sa bëm pyetje jo si një gazetar, po si një kritik me përvojë, dhe pse këtu është shumë i ri. Po. I di, do me thënë, 30 poezi, 32 sa ishin, kaq me tem sociale, kaq me tem dashurie, kaq me tem patriotike, ashtu. Dhe cilat nga këto poezi preferon publiku? Po, që ai thotë të dashuris, po ku e gjenë motivin, i thotë ai, dhe në këtë moshë shkruan për dashurin, dhe ai buzëqesh një raport shumë i bukur, e di botimin e di të gjitha. Pyetja ime është kjo, juve në programin tuaj, nga ca foto që kemi parë, juve ja u kam parë, të ullur në një tavolin të vogël, atje, i kishit të ndara ato resor që i themi neve, apo ku kishit më shumë të dhona? Resor, nuk kishim resor, por ofronim temat të ndryshme dhe miratonim temën nëse ishte teme qëlluar. Kishim 2-3 zyrat tonët, redaktori zyrën e vetë dhe gazetarët. Edhe më lidheshim të gjithë aty. Kanë pas regjizor të emisione se duket një sy... Ka pasë regjisori i vetëm që ka bashkëpunuar në redaksin gjatë ko, ka qenë Skender Kuli. Unë thashë se ai ka qenë një veprimtar i jashtëzakonshëm, njëri që njifte në detaje filmin. Të gjithë montazhierët e televizionit të Maqedon, kanë mësuar prej Skenderit. Skenderi erdhe me një përvoj të çuditshme, me një elan të çuditshëm për film. I njithë të gjitha... Pas taj kur erdhën regjizor të e parë, Afet Miftari është? Po, pas e vinë Afeti, po Afeti erdhë i si montazhjer. Në fillim? Në fillim. E më vonë u caktua të kry edhe regjizurën. Kështu që dal nga dal, kështu filloj të plotësohet redaksia me kuadrat të reja. Po, të ndalemi prapë të vazhdojmë për figurën e Zotit Murat. Po. Qarë do të thua që ne nuk e dim? Se flite si për një, si të thua, një figurë legendare. Shumë qka mund të them për Zotit Muratin, shumë qka mund të them, a ishte njëri që nuk ndalej. Unë kur shkoja në shpita, vizitoj, gjithmon e gjeja mbi makinën e shkrimit. Olimpia që ishte një, e vetë ma qenë shkrimi që përdore atëhere, Olimpia, në mbi makinë. Besoj ato tre vajzat e ti dhe grua e ndjerë e ti, janë rritur në ritmin e tastaturës. Tiktakës ma qenës. Andaj dhe janë të tëra që shkruajnë intelektuale, sigurisht, jo rastësisht. Sigurisht, ata kanë fituar shumë nga
përvoja nga mençuria e babait, nga kultura e tij, dhe nuk kanë mund të lejojnë që të mos shkollohen, mos arsimohen, mos emancipohen me një prind të tillë. Por edhe zonja Emine ka qenë krau i djathi, bashortja zonja Emine, krau i djathi i Zoti Muratit, dhe më vonë edhe vajzat i kanë ndihmuar sigurisht në të shkruare, në lekturimin, leximin e teksteve që i ka krijuar Zoti Murati, por duhet të them se ai atë e gjeje ose duke shkruar ose duke lexuar. Dy punë kishte. Dhe shumë rallë dilte të shëtise dhe kishte dëshirë të shkoj në për bjeshk, në për mal. I mësuar të rikthehet rinis, fëminis, sidomos, të shpatijeve të sharit. Ai ishte jashtëzakonisht i lidhur për vendlindjen. Dashuria e tij për vendlindjen arriti në kulm, do të thoja, kulti i tij ishte dashuria për sharjanët, për sharin. Dhe gjithmonë kur dilte të shëtis, kontaktonte me njerëz më të moshuar dhe mësonte nga rrëfimet e tyre. Futeshte në botën e njeriu të sharit. Ai të gjitha ato përshkrimet për fatin e njeriu të shpatijeve të sharit i futi në romanet e tij. Paralelisht edhe gazetar, edhe romancier, apo jo? Po, absolutisht. Do të nuk ka ndalur, nuk ka rreshtur asnjëherë. As një minut nuk ka ndalur nga krijimtaria letrare. Shikojeni këtë fotografi. Po. Ajo që më bën përshtypje është veshja. Dhe kam përshtypjen gjithashtu që përveç që ka vendos kriteret e tij si intelektual në programin e sapo themeluar në gjuhën shqipe, në redaksi që quhej atyre, por ka vendosur dhe një kod estetik. Të paktën nga veshjet e tij duket, vinte një kapele të bukur, nuk e kemi këtu me kapelen. Ju sugjeronte në veshje apo imitonit? Apo ishit vet? Ne ja kishim lakmin për pedantarinë e tij. Ai visheshte në mënyrë jashtëzakonisht me shije. Jashtëzakonisht. Dhe nuk kishte ditë që ai nuk e ndronte kostumin, nuk kishte ditë që ai nuk ndronte këmishën që e ka pas sot. Dhe gjithmonë ka qenë elegant, me fasolet dekorative, me kapelen sheshirin e tij të njohur, edhe pse në Tetovë ishte shumë vështirë dikush ta vere sheshirin, sepse kishte përgojime, kishte thashetane, paragjykime, po. Por Zoti Murati nuk mereshte me gjëra të tilla të imta dhe shumë sekundare për kulturën e tij. Ai deri në fund të jetës së vet e mbajti sheshirin me elegancë, thjeshtë, jo një sheshir, po i ndronte në bazë të ngjyrave të kostumeve. Unë e kam parë fotografi sepse amike me vajzat e Zotit Murat. Po. I kam mike të nderuara. Dhe kam parë një fotografi është zakonisht të bukur. Kapela e Zotit Murat është stil francez. Dhe kuptoj që ai ka bërë dhe modën në një farë mënyre. Ai ja kërkon të këtë gjë dhe në ekran. Jo, ishte shumë këshu rigoros nëse shifte se nuk je vesh mirë. Nuk je në nivel. Është pjesë e profesionit në fundit. Ai nuk ta thonte qasur, hapur, por ta bënte me dije, me dy tre fjalë se nuk je në rregull, do të korrigjohesh. Me që elegant në mënyrën e të thënave. Elegancë deri në fund, deri në kulm. Kështu që vërtet ishte lakmi nga ai të mësosh. Nga ai un kam mësuar shumë në jetë. Thash edhe më parë, ai ka qen idoli im, ka qen modeli im. Ai be fjala fliste me shumë shqetësim pse nuk ka rezultate në emancipimin e femrës. Në biografinë e tij lexova
tre herë i burgosur. Po. Çfarë dini ju për këtë, për ndjekje të Zotit Murat? Një njeri elegant, një njeri intelektual, i but, unë nuk që mund t'i bëj vetëm mirë shoqërisë, jo vetëm shqiptare, po të gjithve në Maqedoni. Pa. Kjo është përshtypje që të mbetet. Unë nuk e di rrethanat pse kanë bajt në burg, e di se më ka thënë se unë jam i pafajshëm. A e thot edhe në poezi, se jetë nuk ka bën mëkate. E vetëmja gjë që ua ka vra syrin dhe veshin njerëzve, ka qenë ajo që ky ngulte këmbë, Zoti Murati ngulte këmbë për të drejtat e shqiptarëve. I kërkon të hapur, i kërkon të edhe në televizion, këto ku ishim. Hapur, pa frikë, pa ndoj dilemë se çka do të ndodhë me ta. Jam dëshmitar, unë dhe të gjithë të tjerët, se kur e merte fjallën, Zoti Murati, të gjithë stepeshin, sepse e shihnin se kërkesat e tia janë të drejta. Spektator të nderuar, bashku vendimin lidhje me çështjet që kanë të bëjnë për aprovimin e barabarsisë së gjuhëve nacionale, në regjione multinacionale jemi duke e zhvilluar në Tetovë. Ai nuk lente shtek që dikush të përbus popullin e tij, njeriun e tij. Dhe ka festuar me Sadiun gjithë festat kombëtare dhe në familje. Po, absolutisht. Ngjarje e madhe ishte festa e Flamurit. Pari bi fjala, unë u çuditë atëherë kur nuk e di cili përvjetor i Skënderbeut ishte, kur Zoti Murati kërkoi nga arkivi nacionali kombëtari i Shqipërisë, kërkoi dokumente për figurën e Skënderbeut. Dhe pas 10 ditësh kanë ardhë një dengi madh fotografish dimensioneve të mëdha për Skënderbeun. Dhe ne i shfrizuam pastaj në montazh këtu përgatitëm me emision për Skënderbeun. Në atë kohë ishte shumë vështirë be fjala dikush të kërkoj nga Tirana të dërgoj materialet, guzimi madh, guzimi jashtëzakonshëm. Zoti Murati ishte i lidhur shumë për popullin e vetë, për kombin e vetë, për njerin e vetë. Ja do të thejë, dy fjalë, ku hasa në një intervist që ja ka dhënë gazetës Rilindja, ku dëshmon dashurin e vetë ndaj vendingjes dhe njerëzve të vetë. Dhe do të thotë, me mua, si shok të pandar, jetojnë njerëzit e mirë. Njerin e dua mbi të gjitha, prandaj edhe shkruaj dhe jam gati të jap çdo gjë për ta. Andje edhe vetë titujt e veprave na e përkujtojnë dashurinë e madhe të pafund të poetit për trojet e sharit. Vetë titujt, si për shembull, përmbledhja e parë, Zani i Malit, poezi. Kush është Zani i Malit? Janë njerëzit e sharit. Janë shqiptarët që jetojnë atje, për të cilat këy vuan. Pastaj kurora e trollit. Është plagët, ja vepre e plagët, kjo është e funde kryje me rëfime për jetën dhe mjerimin e njerëzve të sharit, që vuajnë për kafshat buke, që vuajnë për një ditë të lumtur në jetë. Pastaj Drithma, Blana, Reckajt, Fatprerët, po edhe në shumë vepra tjera, Murat Isaku mbetet besnik idealeve të veta për t'i mposhtur vuajtjet dhe fatin e keq të njerëzve. Këto sigurisht premtojnë edhe mëtej për hape ma kualitative në zhvillimin edhe në aplikimin e principeve të kushtetutës për barabarsinë e gjuhëve. Sigurisht ju e dini ose prej juve, sigurisht në një plan më të shkurt apo afat të gjatë, ç'mendohet të arrihet në këtë drejtim? Gjatë vitve të fundit, përdorimi i gjuhëve zakonisht realizohej me anë të përkthimeve të akteve,
materialeve të ndryshme për seanca dhe disa publikimeve dhe paraqitjeve në për organet e komunës. Jam i mendimit se në komunën tonë ndihet një nevojë e domosdoshme për një përdorim sa më direkt të gjuhës së popullsisë, si në administrat, po ashtu edhe në komunikimin me palët që vinë në kontakt me organet edhe organizatat në teritorin e komunës sonë. Sa punoi zoti Murat, deri sa doli në pension ishte në programin Shqip, po, apo u largua para kohë? Jo, ishte në programin, deri në fund ka qenë në programin Shqip, por me atë që a i kishte embargo që të mos paraqitet në ekran. Ashtu. Dhe ashtu, deri në fund e vuajti këtë... Kish dhimbje. Këtë dënim. Si s'kishte dhimbje, ashtë gjunash, mëkat të largojsh, të mënjanojsh nga ekrani një njeri që ashtë shumë i vlefshëm. Një njeri që nuk e dëmton askend, nëse kërkon të drejta për popullin e vetë. Është gja shumë normale, gja që duhet të arsjetoj gjithë do kush. Veprat e zotit Murat i mbetën si një pasuri kulturore e paqmuar, letrare, shqiptarve të Maqedonisë dhe më gjërë, gjithë shqiptarve. Murat Isaku ka botuar kompletin me 12 vepra. Dhe pas vdekjes, pos mortum, vajzat e tia, Lulieta, Laura dhe Arta, i mledhin të gjitha dorëshkrimet që i lenë zoti Murati dhe botojnë një përmledhje voluminose me 420 poezi që e titullojnë Jeta e Ketrit. Është një simbolik e çuditshme që e prezenton këtë vepër voluminose të Muratit Isakut, ku hasim poezi të jashtëzakonshme. E tani desha të them, në kompletin e ti, nga 12 vëllime, a i ka vetëm një, është e vëllimi i parë, është e me poezin, dhe ka që të gjitha vepra tjera janë romane. Romane që lidhen me fatin e shqiptarit. Dhe është interesant, Merita, se veprat e tia janë të mbushura me aforisma. Aforizma që rralë kund mund t'i gjesh. Ja, unë më ranë në sy dhe shënova vetëm në romanin Plagët, vetëm disa faqe që i shvetova, shënova një sërë aforizmash. Uthula e sërtë e plas qipin vetë. Pastaj, fjala në sharë është si zëri i pushkës, njëherë kërcet për të gjithë të dëgjojnë. Pastaj, plaga e trupit, thëngjill i shpirtit. Inati dhe guri janë vlezër. Pastaj, truoli që sta ka shkelur thembra e fëmëris, është i ftohtë. Fatin e jetës e gatuan zoti, kurse plagën e dashuris e qel robi, njeri u bra. Ose jeta është si duhani i sertë. Hem të knaq, hem të djek. Dhe sa s'kan fund kepat e sharit, aq kan fund vuajtjet e mëkatarit. Po, e ndaluan të dalë në ekran, por penën nuk e ishtë ndodhë nga dora. Jo, penën jo, ka shkruar. Liria me madhe njeriut, thotë zotir Murat, është nderimi ndaj tokës të vetë. Sigurisht. Më vjen mirë që jam pikërisht sotë këto ditë të ndërkombëtare të prodhimeve vizuale, dhe pikërisht në këto ditë ndihem e nderuar që mund të ofroj vizualisht një figurë të tillë, por që fatkeqësisht kanë mbetur shumë pak, vetëm këto dy emisione. Është e pafalshme ajo që ne kemi fshirë emisionet, nuk kemi ditë i ruajnë. Këto janë vlera, këto janë thesarë. Nëse vepra e ti është botuar gati e gjitha, nuk ka të ti pikërisht pjesën e publicistikës,
të gazetarisë. Prandaj ju rastësisht sot desha të vinim një theks dhe le të mbetet ajo që u tha këtu, sidomos nga ana juaj për zotin Murat Isaku. Nëse ju kujtohet edhe diçka tjetër nga gazetaria e zotit Murat? Unë di se ka patur edhe shkrimet të tila publicistike në flakën e vllazërimit, në rilindje, ku është kyqyrë në temat të ndryshme, por përsëri për fatet e njerëzve dhe për lirinë e njerëzit. Kështu që më vjen keq që u mbajt në aq gjatë në embargo dhe nuk pati mundësi që Spaku të dalë në ekran dhe të shpaloj vlerat e veta si intelektual dhe si krijues. Ndërkohë që ishte në embargo për të shfaqur në ekran, po. A kishte të drejtë të shkruante, të redaktonte, po, në më thënë gjithmonë mbas kamerës, po, gjithmonë, po. Gjithmonë dhe ishte një njerëz që ishte i lidhur me ekipin e redaksisë për të konsultuar, për të sugjeruar, për të intervenuar në tekste. Por jo autor. Por jo autor, po. Kjo duhet këtë që në edhimshme. Po edhimshme shumë. Dhe kam përshtypjen që nuk kanë kohë. Po ishte një njeri që nuk dinte të ankohë, ishte tolerant, ishte i durushëm. Ishte shumë i durushëm. Shumë i durushëm. A i nuk bënte zhurmë të kota. Unë komunikova me vajzën e ti të madhe, profesoreshën tonë të nderuar të gjuhës Luljeta Isakun, dhe përmbajtur si babaj vetë, nuk do të ju apo ti imponohet shumë, por më tha një gjë, që babi nuk fliste për atë që ndodhte në punë, në përgjithësi. Dhe ne atë pjesë të babajt gati nuk e njohim, edhe ashtu heshtë azi shkoj. Po, Merita, po, është e vërtet. Për para se të ndajni... Ishte njëri i tilë, po, ishte njëri i tilë. Me këta emision të ershëm të vitit 1973 nga Murat Isaku, nga të pak të atë emisione që ju lejuan të nxirte në redaksin në gjuhën Shqipe, edhe unë kam nxirë disa thënjet e ti shumë të bukra, të cilat janë shumë aktuale dhe sot, të cilat duhet i kemi parasysh edhe ne si brezmi i mesëm, edhe të tjerët që janë akoma më të rinj, dhe prandaj desha t'ju vej një thek se janë shumë të bukura. S'mund të ketë shpirt të kulluar pa identitet të plot. S'ka autobiografi me gjuhë të prerë. Vetëm me këtë shprehje mund të bësh, të shkruash një histori të tërë, edhe të kuptosh shumë gjëra. Për se cilin prej nesh, duhet të ngrihet pyetje e madhe. Si ta shkulim bigorin nga gjaku ynë? Si të përparojmë më shpejt? Si të mirë kuptojmi? Si të përthithim mençuritë e njerëzimit? Kesh mesazh shumë i fortë, shumë i fuqishëm. Shumë i fortë, tik pyetje që sot e kësaj dite, pyetje që duhet t'ja bëjmë vetes. Po, nga emisioni dokumentar që unë e përgatita, derisa zoti Murati ishte gjallë, në fund të emisionit më thotë, njeri u lindë dhe vdes me pathënat më të mëdha. Edhe ne, u përpoqem të themi diçka, por unë e di se shumë të shkas nuk kemi thënë dhe s'mund të themi. Edhe ai vetë, të kuptoj qartë, dhe ai vetë ka lënd pathëna me sa duket e ka parë më të arsyshe me mos t'i thotë. Në momentin që para se të ndroj jetë, kërkon që të takohemi. Dhe unë nuk e arritja për si gjalli. Që të marë mesajnë e ti. Ku ka dhimbje, ka dhe madhështi. E vërtet. E tili ishte figura e Murat Isakut. Shumë e vërtet. Zotë Jalush, falenderit që ishit në studio. Rovsh, Merita, falenderit edhe ti që më tjere. Në datë shumë të patëna. Nuk mbyllet thu, duhet të studiojt vetë pra e Zotit Murat, duhet investohet për këta, sepse është një vlerë e paqmuar letërsia ti. Teleshikues të nderuar, ndajemi së bashku këtu me emisionin TV Arkiv, për të ripar, për sëri ditën e premte,
mbas lajmeve tona qendrore, mbas edicionit qendror të lajmeve, pra në orën 19:10. Ju uroj një javë të mbar deri të premte në ardhshme. Natën e mirë.